Partia Socialiste, majoranca qeverisë, se çfarë qëndrimi do ketë në këtë sesion të ri? Ka ndryshuar qasja ndaj opozitës, së do kemi një reflektim, ndoshta edhe për kërkesat e tyre, apo për të vijuar normalisht dhe për t'i dhënë një zgjidhje kësaj situate politike? Në sesionin e ri, i cili nisi në fakt me avazin e vjetër, pa diskutim që është krijuar një situatë që nuk nderon asnjërin, nuk jemi të keqardhur për këtë. Për Partia Socialiste, grupi i Partisë Socialiste në kuvend është i qartë në qëndrimin e vet. Ne jemi të gatshëm të dialogojmë me të gjithë deputetët, të cilët ndjekin metodat demokratike brenda kufive të parlamentarizmit dhe nuk do të ketë asnjë dialog në këmbim të dhunës apo të sjelljeve të cilat do i bien ndesh të gjitha parimeve të shtetit drejtës dhe demokracisë. Që në këto kushte, dialog po, por dialogu do të jetë brenda mjeteve demokratike, brenda parimeve të parlamentarizmit dhe jo në këmbim të sjelljeve të dhunës, cilat janë të dënueshme. Kemi një rikthim në riaktivizim të Komisionit të Reformës së Zgjedhore. Çfarë do thotë në këtë komision, çfarë pritet të bëjë, çfarë do bëjë Partia Socialiste, çfarë kërkoni majoranca për të realizuar në një komision tashmë të reformës zgjedhore që ka 2 vite që është ngritur dhe s'kemi një produkt final? Komisioni i Reformës Zgjedhore ka pasur një aktivitet vetin, ka bërë një seri takimesh, nuk ka pasur punën e thelbit për të vijuar me adresimin e ndryshimeve ligjore, por tashmë ka një agent e cila ka pasion miratuar, vion kjo punë, por duhet keni parasysh që dhe Komisioni i Reformës Zgjedhore ka mbetur peng edhe i mosdakordësisë brenda grupeve të opozitës. Pra edhe pengesat në zhvillimin normal të sesioneve të punës kanë penguar dhe veprimtarit e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Reforma Zgjedhore është interes publik, i takon përgjegjësia gjithsekujt që të marrë pjesë në atë komision, pavarësisht mënyrës se si organizohet puna në komision, procedurave e tjera e tjera, ai është një proces politik demokratik, ku gjithsekush që ndjen se i përgjegjet interesit publik duke adresuar me ndryshime ligjore rekomandimet e OSBE-o dirit me qëllim që të arrijë atë që kërkon një reformë zgjedhore, rritjen e besimit publikut tek sistemi zgjedhor, duhet të përfshihet dhe duhet më së pari të tregojë rolin e vet konstruktiv e jo atë bllokues. Kështu që sa i takon Partisë Socialiste, ne do të vijojmë punën për reformën zgjedhore. Duhet të jetë pa diskutim një proces politik gjithëpërfshirës, vendin e ka në kuvend. Por kjo nuk do të thotë që gjithë aktorët që ndjejnë veten që mund të japin kontribut të mos përfshihen. Ne në fakt përveç reformës zgjedhore kemi agjendë të ngjeshur këtë vit. Ky do të jetë një sesion i cili do të kërkojë konsolidimin e rezultateve të reformave, të reformës ndrejtësisë dhe të reformave të tjera për zhvillimin e vendit në kuadër edhe të plotësimit të rekomandimeve që ka Shqipëria për integrimin në familjen e madhe europiane. Do tjetë një sesion ku do na duhet për mbyllim vakancat të ngelura pezull, do tjetë një sesion ku roli monitorues i kuvendit në drejtim të eficiencës së punës e institucioneve të pavarura, në drejtim të garantimit të të mirave për qytetarët, në drejtim të respektimit të drejtave dhe lirive të njeriu dhe të përmirësimit të cilësisë jetës së qytetarëve, do duhet të jenë prioritare. Këto janë në fakt çështje që ne na vën në punë, na lëvizin dhe na mbushin me një ndjenjë përgjegjësie edhe më të lartë në kushtet kur opozita, një pjesë e opozitës, është duke mos bashkëpunuar dhe duke patur një rol destruktiv. Kur bëhet fjala për reformën zgjedhore, jemi vetëm një vit para për paraziteve parlamentare dhe tashmë ka disa propozime që vijnë nga Partia Demokratike e Lulzim Bashës. A është e hapur Partia Socialiste edhe për ndryshimin e sistemit zgjedhor, pasi kërkon një zonë zgjedhore, zoti Bashë gjithashtu kërkojnë votën e migrantëve, votim dhe numërim elektronik në të gjithë vendin. Komisioni i Reformës Zgjedhore, që nuk kryhet herës në tekstin e vendimit vetë, ka të përcaktuar fushën e veprimtarisë së tij dhe çështjet ku do të ndërhyhet. Janë disa çështje që para se të nxjerrim çështjet e reja, duhet të adresojmë një herë ato që kanë mbetur pa zgjidhur. Janë gjitha rekomandimet e OSBE-o dirit sa i takon menaxhimit zgjedhor, financave të partive politike, transparenca, të gjitha ato mjetet cilat lidhen me standarde. Dhe do duhet që këto të shqyrtohen sepse e kemi marrë përsipër që kur e ngritëm këtë komision, që ti trajtojmë. Kemi kërkuar dhe ekspertizë nga OSBE Odiri, por dhe nga Këshilli i Evropës. Nga ana tjetër, votën e diasporës e kemi gjithashtu një prioritet, sepse është tashmë edhe në vendimin e gjykatës kushtetuese, ndërkohë çështjet e reja që dalin janë të gjitha në tagër të Komisionit të Reformës Zgjedhore për të diskutuar,
Por unë mendoj që ne nuk kemi pse prishim ato gjëra që kanë funksionuar drejt për hir të kërkesave të reja të cilat janë të patjetër, çdo kush ka të drejtën e vet të bëj kërkesat dhe të bëj sugjerime, por duhen diskutuar, duhen analizuar, duhet të merret mendimi i partnerëve ndërkombëtar, duhen marrë standardet më të mira ndërkombëtare, siç kemi bërë sa herë, kemi bërë ndryshime ligjore. Pra nuk kemi pse nxitojmë dhe segmentizojmë kërkesat të caktuara, kur çdo gjë mund të diskutohet brenda një komisioni apo një grupi i cili ka një gjithëpërfshirje dhe ku mendimi i cili i vlen interesit publik është i ndërpritur. Gjithsesi, ajo që do të thoja është që ne kemi punë pa bërë në sa i takon reformës zgjedhore që janë prioritare dhe që lidhen direkt me ato që kërkon interesi publik, rikthimi i besimit të publikut tek sistemi zgjedhor. Ju tha që reforma zgjedhore do të jetë një produkt gjithëpërfshirës, diskutime dhe komisioni, por bashkëkryetari demokrat nuk ka besimin e grupit parlamentar dhe madje kanë kërkuar ndryshim në përbërje, si një ndryshim që Partia Socialiste nuk ja ka pranuar. Në rast se në fund të përfundimit të afatit të punës së komisionit, ju nuk do arrini një konsensus politik. A do e miratoni reformën zgjedhore me atë siç thotë kreu i mazhorancës, kryeministri Rama, me një konsensus aritmetik, vetëm duke gjetur votat brenda opozitës? Partia Socialiste do t'i përgjigjet interesit publik. Interesi publik kërkon që Shqipëria të ketë të përmbyllur një reformë zgjedhore sipas standardeve më të mira. Sigurisht ne do të përdorim të gjitha mjetet demokratike për të arritur këtë qëllim. Por ne nuk do të ndërhym dot dhe nuk kemi ndërmend të ndërhym në konfliktet me seksioneve brenda grupeve opozitare. Sepse siç është përgjegjësi për deputetët e Partisë Socialiste apo për Partinë Socialiste që të japin vendit një reformë zgjedhore dhe një kuadër zgjedhor sipas standardeve më të mira, është përgjegjësi dhe detyrë për secilin deputet në këtë kuvend. Kështu që gjithsekusi duhet të bëj punën e vet, për sa na takon ne do të ecim përpara me këtë frymë. Ka pasur një akuzë si për juve, për Partinë Socialiste, gjithashtu edhe për grupimin e Zotit Basha, që ka një marrëveshje me SPAL-eve për të miratuar si reformën zgjedhore dhe nismat e tjera që kërkojnë 84 vota. Të një me ato që quhet teori konspiracie nuk merem. Unë ditë ju them me përgjegjësi se ku është qëndrimi ynë. Qëndrimi ynë është i shërbemi interesit publik brenda mjeteve demokratike dhe të arrim standardet më të mira, sepse vendi ynë ka hecur shumë, po ka ende punë për të bërë dhe ne këtë kemi së synim. Ta ngrim Shqipërinë aty ku i takon. Pastaj, se çfarë perceptimesh, apo se çfarë, nëse e them kështu, në thonjza, tash e themesh dëgjohen në koridore, apo në për grupet të caktuara, kjo nuk është një çështje për cilën unë do doja të konsumoja kohë. Disa nisma të rëndësishme mbetën në vitin e shkuar të pamiratuara, siç është amnistia penale, gjithashtu edhe pagat e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. A do t'i miratoni në këtë sesion dhe apo dialogoni për të marrë edhe votat, kartonat e shil të opozitës? Atëherë, çështja e miratimit të ligjeve me shumicë të cilësuar duhet kuptuar nga publiku rreth parë, por dhe nga gjithë ata që janë të interesuar për punën e kuvendit. Nuk është një çështje e Partisë Socialiste, nuk është një çështje e deputetëve të Partisë Socialiste, është një çështje që i shërben interesave publik. Dhe pa diskutim që këto janë prioritare për t'u miratuar. Prandaj dhe ne kemi hecur me punët sipas përgjegjësive që kemi, që t'i çojmë nismat përpara. Sigurisht vota do të jetë vullnet i atyre që kanë drejt të votojnë, i atyre që në fakt kanë dhe përgjegjësinë të votojnë në emër qytetarëve që i kanë zgjedhur. Por unë mendoj që të ketë një reflektim, sepse këto nisma i shërbejnë të gjithë interesit publik, u shërbejnë qytetarëve, do duhet ishin miratuar me kohë, dhe në këto kushte uroj që të kemi një opozit konstruktive që reflekton në lidhje me këto çështje të cilat përmirësojnë të drejtat për qytetarët. Me ndryshimet që bëri Partia Socialiste në ligjin për komisionet hetimore, është më hapur tash me mazhorancë për të pranuar kërkesat opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore nëse ato do kenë vullnetin për të sjellë sërish shkresat? Mazhoranca s'ka qenë asnjëherë mbyllur për të pranuar kërkesat për komisione hetimore të opozitës. Edhe nëse bëni një analizë të kërkesave që kanë ardhur kur ne jemi në mazhorancë dhe të atyre që të çonim ne kur ishim në opozitë, do të shihni se jo vetëm numri është më i lartë i atyre që ne kemi pranuar si mazhorancë gjatë kësaj kohe në lidhje me kërkesat për komisione hetimore, po dhe qasja jonë
është e hapur ndaj këtyre kërkesave, ndryshe nga qasja në legislaturat e mëparshme, kur drejtohej nga Partia Demokratike ky kuvend, se sa dhunoheshin të drejtat kushtetuese të opozitës në atë kohë. Ne qasjen e kemi që jemi të hapur ndaj çdo kërkese e cila vjen në përputhje me kushtetutën. Dhe kemi treguar bashkëpunim që kërkesat edhe nëse nuk vijnë në përputhje me kushtetutën, të përshtaten, pra të riformulohen brenda atyre kufive. Nuk e kemi gjetur këtë dakordsi në kushtet kur mendojmë ndryshe. Të dy palët ka një arbitër që është gjykata kushtetuese. Opozita mund të përdori se ekzistojmë në një vend demokratik, mund të përdori mjetet demokratike duke u drejtuar gjykatës kushtetuese, e cila të jap një verdikt kush ka të drejtë dhe kush e ka gabim. Dhe ne, për sa na takon, jemi të gatshëm që të pranojmë çdo lloj kërkese e cila vjen brenda kuadrit kushtetues. Dhe kjo s'ka lidhje me ndryshimin apo jo të ligjit për komisionet hetimore, sepse ndryshimi i ligjit për komisionet hetimore ka ardhur si një kërkesë e majorancës dhe opozitës pas komisionit të inceneratorëve, ku u vure që ka nevojë për ndryshime në këtë ligj si pasojë e disa vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe për ta përshtatur atë me standardet më të mira, të cilat sot janë të zbatushme në të gjithë botën. Në një moment kur të gjithë prisnin që majoranca dhe grupi parlamentar demokrat të ulëshin në dialog për të zgjidhur këtë krizë, që tashmë prej muajsh është në parlament dhe në komisionet parlamentare, majoranca në mënyrë të njashme ndryshoi dhe rregullorin e kuvendit duke dhënë një përgjigje duke ashpërsuar dënimet parlamentare. Pse bë zonja Bushka dënimet duke i çuar deri në 2 muaj për të gjithë ata deputet të cilët nuk lejojnë zhvillimin normal të seancave plenare, kur edhe nuk zgjodhet një rrugë tjetër dialogu për të ulur në tryezë bashkë me ata dhe për të gjetur një zgjidhje? Ne kemi një kod etik që kemi miratuar gjithë së bashku me ekspertë të huaj në përputhje me standardet më të mira ndërkombëtare. Gjithçka që është miratuar më parë dhe çdo ndryshim i mëtejshëm është në përputhje me këto standarde dhe nuk ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh në të gjithë botën që këto janë rregullat mbi bazën e të cilave duhet deputetët të normojnë sjelljen e tyre etike në kuvend. Në momentin që këto rregulla nuk zbatohen, patjetër që do të merren edhe masat përkatëse, siç parashikohet në gjithë botën, por në një studim në gjitha vendet e botës është e njëjta situatë. Dhe nuk është e vërtet që majoranca nuk po ndihmon opozitën që të gjejmë një zgjidhje në lidhje me çështjet që ata kanë. Por nëse i marrim me radhë konfliktet për të cilat pretendohet nga opozita, do të fjalë për kërkesat për komisionet hetimore, për të cilat i kemi dhënë gjithë mundësinë e duhur të vinë në përputhje me kushtetutën dhe ligjin, dhe nëse nuk jemi dakord, të shkojnë në gjykatë kushtetuese dhe të marrë një vendim. Për komisionin e reformës zgjedhore kemi qenë të hapur për të diskutuar me ta, për me veprimet e njashme dhe të dhunshme, kemi parë ato sjellje që kemi parë, dhe për çdo gjë tjetër, ne e kemi të qartë qëndrimin tonë. Ne do të vijojmë të bëjmë punën tonë, jemi të gatshëm të dialogojmë me opozitën, me ato opozitë që ka integritetin e duhur për të shërbyer vendit, por ne nuk mundet të vijemi para kushteve që në këmbim të dhunës dhe në këmbim të flakadanëve të ulemi në tryezë. Të jemi të gjithë në një tryezë, duke hequr dorë nga mjetet jo demokratike, mjetet që turpërojnë këtë kuvend, dhe pa diskutim që ne kemi qenë gjithmonë të hapur që të gjejmë rrugët më të mira në shërbim të interesit qytetar. Po kushte në këmbim të dhunës, Partia Socialiste nuk mund t'i vërë askush. Deri kur do vijoni me komisionet online, pasi kjo ka qenë një metodë e përdorur gjatë pandemisë, por për shkak të situatës u përdor dhe tashmë në këtë krizë politike? Shumë, mbledhjet online në fakt janë kthyer tashmë në një rregull në shumë parlamente të Europës, edhe në organizata të tjera, siç është Parlamenti Evropian apo Asambleja Parlamentare e Këshillit të Europës. Janë kthyer në një mjet pune dhe teknologjia ka bërë të mundur që të mos ketë asnjë mungesë sa i takon atyre që kërkohet nga një mbledhje online, që është efektiviteti, mundësia e gjithëve për të folur, transparenca dhe është një mënyrë për të vijuar punën. Ne në fakt po, kemi qenë të detyruar nga prishja e mbledhjeve, u vetë jemi dëshmitarë sa si janë prishur mbledhjet dhe mbledhja e fundit e vetë kolegëve të opozitës për vetë kolegen e opozitës, se cila drejton të mbledhjen, zonja Açka, se si precipitoi në një blokim të saj dhe ne nuk kemi kohë për të humbur që të merremi me konflikte apo me dhunë verbale apo tjetër. Ne kemi nevojë të shërbim interesit publik, të ecim përpara me reforma,
sepse ne gjykojmë se përsa kohë ka rrugë për gjetur zgjidhje me mjetet demokratike, nuk duhet humbim asnjë minutë kohë duke harxhuar energji me skena të tilla. Ne na duhet të ecim përpara dhe përsa kohë që funksionojnë pra dhe këto mjete në gjithë Europën dhe ne po vijojmë. Sigurisht të kthehemi fizikisht është një mënyrë e cila na pëlqen të gjithëve, por kjo varet nga të gjithë deputetët, nuk varet vetëm nga ne, kryetarët e komisioneve apo deputetët e majorancës. Ju, jo vetëm si deputete e Partisë Socialiste, por si një njohëse e mirë e rregullorës së kuvendit dhe parlamentarizmit, a e shikoni Gazmend Bardhin dhe grupin që ka në mbështetje ai si realitet politik në parlament? Çdo deputet në kuvend ka rolin e vetë. Si pas regulore së kuvëndit, ne kemi vijuar të respektojmë vendimet e grupit sa i takon kryesimit të grupeve. Këtu nuk është problemi tek majoranca. Këtu problemi është tek konflikti vetë midis grupeve të Partisë Demokratike. Pra nuk është problemi tek majoranca. Ne vazhdojmë respektojmë reguloren, vazhdojmë ecim përpara me ato dispozita që kemi, por nuk duhet ta kërkoni tek majoranca këtë përgjigje. Këtë përgjigje duhet ta kërkoni tek vetë grupi i opozitës në kuvend. Po jeni ju që vendosni për sa i përket bashkëpunimit politik, si në Komisionin e Reformës Zgjedhore që vendosi të mbani zotin Ali Behe pavarësisht se ka një kërkesë. Nga ana tjetër në parlament e njihni kryetar si kryetar grupi zotin Bardhe. Atëherë këto janë çështje, të cilat ja u thash dhe në kryetherës. Reforma zgjedhore nuk është një proces tipik parlamentar, është një proces politik, i cili më pas përkthehet në një proces parlamentar. Dhe gjithëpërfshirja nuk kupton subjektet politike, nuk kupton grupet politike, nuk kupton pra më shumë mund të nuk kuptoj që jo mund të nuk kuptoj, por kërkon që në atë grup marrin pjesë dhe partitë që janë fare të përfaqësuara në kuvend. Siç ka ndodhur edhe në vitet e tjera. Ne kemi pasur pjesëmarrës në komisionet e reformave zgjedhore, edhe parti politikës që s'kanë qenë fare të përfaqësuara në kuvend. Vetë Partia Demokratike ka qenë jashtë kuvendit në 2020-ën dhe ka qenë përfaqësuar në një le të themi forum politik që më pas u përkthye në një proces parlamentar në një komision tjetër, brenda atij kuadri që ishte në atë kohë dhe brenda frymës që reformat zgjedhore duhet të jenë gjithë përfshirëse dhe janë procese politike. Dhe nuk mund të ketë në asnjë proces asistikam as kushte, këto janë çështje të cilat duhen zgjidhur me dialog dhe nuk mundet që konflikti që ekziston në një kamp të transferohet tek i gjithë spektri politik, sepse i bën dëm interesit publik. Ndaj thën këtë, unë nuk kam më shumë se ç't'ju them, sepse nëse hyjm gjykimin tim personal, mua më vjen keq dhe jam më keqardhur për këto që po ndodhi në kuvend, sepse nuk jam fare agenda politike, janë agenda personale të një personi vetëm i cili hallet e veta personale i kaloi në parti, nga partia në, u përpoq t'i kaloi në kuvend dhe sot vazhdon për inerci ky lloj konflikti të pengoj punët e kuvendit. Ndërkohë që kuvendi ja ka dalë t'i çojë përpara nismat me gjithë vështirësitë e veta, pa diskutim, por e thash edhe një herë, zgjidhjet janë aty, mjetet demokratike janë atje, mirë është që të gjithë deputetët të ngrihen në atë nivelin e përfaqësimit të popullit nëpërmjet votave që kanë marrë dhe të lënë më njanë ato çështje që krijojnë konflikt dhe të nisin me çështjet që na bashkojnë, siç janë reformat, rezultatet e tyre që për zyrtëtetës ne kemi shumë shumë të mirë këtu në kuvend, pak në komisionin e ligjeve, ne ja kemi dalë të bëhemi bashk për shumë çështje që kanë vëmendjen e interesit publik dhe kanë në kryeqendër qytetarin, interesat e vendit për bashkimin evropian, për të qenë pjesë e tij sa më parë. Pra, mendoj që janë të gjitha mundësitë që të kalohet kjo fazë, por kjo kërkon vullnet politik dhe së pari reflektim nga ata që shkaktojnë konfliktin.